Opozita nuk i ka numrat e nevojshëm për të krijuar qeverinë e re. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Gramuz Ruçi ka deklaruar se në proporcionale Majta ka 23 mandate dhe Edja tha 17, duke futur në llogaritë e tij edhe Lëvizjen Socialiste për Integrim. Partia Demokratike nuk i ka numrat për të qeverisur vendin deri në këtë moment. Pra, Partia Demokratike ka 53 mandate të certifikuara nga Komisionet e Zonave Elektorale, pavarësisht se si do të vëj punë nga ankimimet e ndryshme që janë bërë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe mandej në Kolegjin Zgjedhor. E dyta, që dihet, është që mandatet e proporcionalit janë në favor të koalicionit majt, ose të spektrit majt. Si pas përqindjeve të deri tanishme, në 82 zona elektorale, përqindja e spektrit majt është 29.8% me 21.8%. Pra, 29.8% spektri majt, 21.8% spektri djathtë. Gjë që e përkthyer në mandate, në proporcionali, është spektri i majt 23 mandate, spektri i djathtë 17 mandate. Ndërkohë, zoti Ruçi jep edhe disa variante pas mbylljes së procesit të numërimit të votave, ndërsa Partia Socialiste po përpiqet të barazojë rezultatin. Alternativat, në fund, janë të shumta. Alternative parë është që dalë rezultati barabartë 70 me 70. Alternative dytë është që ta ketë PS-ja me aleatë e vetë. Alternative tretë është ta ketë PD-ja me aleatë e vetë. Alternative katërt është ta ketë PS-ja me aleatë e vetë dhe me aleatë jashtë vetës. Alternative 5 është ta ketë PD-ja me aleatët e vetë dhe me aleatë në spektri majtë. Pra alternativat janë të shumta.